këngëtarja e njohur shqiptare Enca Haxhia ka treguar gjithmonë se i pëlqen udhëtimet në vende të largëta dhe luksoze. Ajo është një vizitore e shpesht e Dubajit, qytet ky me të cilin ka krijuar një lidhje shumë të veçantë. Enca madje ka bërë të ditur se së fundmi ka fituar zyrtarisht edhe shtetësinë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Në një video të publikuar në Instastory, ajo thot se nga tani e tutje është rezidente e Dubajit. Besoj që nuk është nevojshme ta them që e dua Dubajin, më është bërë si shtëpi e dytë. Madje dua të ndaj lajmin e mirë, që tashmë jam rezidente e Dubajit, kështu që së shpejti do të zbuloj se çfarë më lidh akoma më shumë me këtë vend, thot Enca gjatë videos. Këngëtarja e cila është mjaft e ndjekur në rrjetet sociale përmes të cilave shpesh ka bërë bujme paraqitjet e saj provokuese gjatë pushimeve në Emiratet e Bashkuara Arabe.